Qytetarë të nderuar këtu jemi në fshatin Dos, komunë e Klinës të Pejës, apo? Kemi orë të familja Thaqi, të gjyre Thaqi. Unë i motër e jonë janë nga Leçani, e cila jeton në Austri, dhe ti e Hajdari, i kanë ndihmuar me pako ushqimore. Kjo motra jonë ka hallë dhe dete, na tash do të bisedojmë për hallët dhe detet e saj. Dëshëndet një motër. Na tregon hallët dhe detet e juja. Që 8 vite e mitë shtë. 8 vite? Po, që 8 vite. Së më dikë shpije e më vendume. Që po kam operacion, 7 operacion e kam. 7 operacion? 7. Gjallin që ta kam smuta, kam në skrejnës. Burën e kam shtë smuta. Dhe gjem po nëjnë aty këtë saferë në hongë. Së antarin e? Ja, smin kam. A në në ndonjë ndim nga shteti? Ja, po. Smeni. Kjo shtepi e vjetër, na tregoni si... Na kanë mërë shëqata një adepe, po kanë gjonë krejt gjys. As ka poste aminat, as duhe në fundi s'ka kanë jetë. As keramik, as ku gjonë, absolut s'ka poste. Na vetë e rrëmë burë i kredit disa e. Në vetë i në kom parë rrëmë pa unë. Ta shë burë nuk në shë nëmë vjetë kishë për në zemë, së është një adepe. Në më letë në gjuhë? Po, të kam pëjtë në rëgohë të ose. Po shte gëndu në ajve, ishë kënë me anë kanë për mërqije, e operacion i tive që është dhe në të mosko, po të rokë, po shumë keqë, e dhe të më keqë për në ozë, së mojnë e përmu. Këtu sa po shihet, pa gjama, pa dyrë? Sa gjama, së dyrë asa. Më di sa, bjerë shëjtë të më një ujtë në anë. Në në ujtë, po. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Drejtojë donatorëve, motër e nderuar, çfarë kërkan? Allah e një shpi. A kini troje këto? Po, kam nevoja për shkollë për të minë. Kam e të transportit të minë për pakur. Së për mojnë me pakur. Pakur që more, vesh matje? As nuk po kam nësi me mjëllon që ka duhet me unë. As kam e pinë. Së masë në për mje. As së për di, i nga me qështë të qërë. Ta është i kjo, po është me një gjendje shumë traumë. Kjo është maj madhi, a? Ja, maj vogli, për të mjetë, a me kam këto. Kjo me jetë shumë tonë nëta, lume duhet me nëgjeshë, së pinje, prejt pinje, komplet, për 6 muve, kjo është të. Lëzër të ndëruar, kjo familje pas ka djallin se murë, por nuk për rasmetojnë rrjetë sociale për shka që është në shkollë, cilë në klasë është? Ta është dhe në gjoshtë, në kjenë pensë. Ju kësha lutë për hirtë Allah që ti dali mindim kësaj familjes, ti dali mindim me pak ushqimore, me veshmbatje, por edhe me renovimin e kësaj shtëpie, ose me një ndërtim shtëpie, kështu që kjo familje peshen edhe vetë. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, dritari jo, dyrë jo. Shikon e vazdi të ndërruar, na për transmitojmi për mi po gjithë këtu pomje dhe për të ndimuar gjithë saj motre sënë këtyre familje dhe ju kësha lutë për hirtë Allahot që të bashkojmi dhe të dalim i ndim, të dalim i kra gjithë her nga jo presë të dalim i ndim kësaj familjes e lejlë Allah nuk jam leni lëtë për pasën një kësaj dënjas ju kësha lutë për hirtë Allahot që të dalim i ndim, të dalim i kra këtyre të mire. Motër e ndërruar, po më kushtë zemra, po më dhamë zemra, po nuk po kam mërësi. Një rrëtë depresion, se ku më ka kallë që kësë alenim, ku të më kallë që të dhëtë mi mrena. Edhe kër i këmë posë mi ndritarë të piskot, ku më ratë gjamët edhe më lënduar, kam polë që në këtë dhe damonë. Ku më vimë dimë që 8 vjetë në komune, ku konë se këllë bashkohet, për me më vishë që salën të ishëllet me regullarë, po së sun kam i këllë. Se zi sa prap jam të shku. A ka ndivu dhe në me dashkosh? Jo, jo. Askosh? Vetëm, me herë shumë rralë, kur i më zonë të shkjerë ndima për bajrama dhe qka, se asë nuk më firën. Me në herë juve, që e shkruva dje, ju më përgjithë se andjej shumë që të dhvite. Nuk ju ka vizituat? Jo, jo, jo. I kom shkruva Lirë Kastrautit e komunës, shumë donatorve, po kërkosh. Zotë e më qaj zahar. Vëzër të ndëruar, marim e akcijën gjithë bashku t'ja dhe gollojmë i këtu të dritare. Të krejtë që ka pishe motra mi ka përpollë, asë në pasë kërgjim, asë të vëllim bukës tonë, e se kanë gjumë bërlë, për dërë, dhe ku më në të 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 të
që s'kisha smi që t'inje me hongër, qka janë që t'u krejt mua t'ami pa fojnë, që i kom posë që asë në gjithë t'ami në si kam cëllë. Së kema s'ku me plejtë, shumë e ngushtë, shumë e vogël. Vëzër të ndëruar t'marim akcien për këto dy dritare për fillim, për dyrë pas ka nevoj. Ska, asë një dirë më shajlet, asë krejt bimë. Pas ka nevoj për shumë, po për fillim mos në nëzën dimri me këto dy dritare, a vetëm këto dy dritare në timi. Krejt janë të lavë, janë krejt asë një anë. Tja regullojmë i këto dritare edhe një dherë të hymjes, apo cëla dherë është? Bja rrimjes shumë shpesh bjen të ukë që ke drejta mikrosaj që i ke smogë. Kështu që ti ndimojnë për hirtë të lotë? Më ndimi po dhe super, aninat shumë. Te dim ku te shpenzojmë i këtë pasuni. Vlazni të ndëruar, në disa hetë jo, shenoj privat Facebook, po kërkoj nga ju që ti dalim i në kra, kyre familje, kjo kërkon nga ne, na kërkojmë nga ju. E lësë Allahën që të më dërgon pasuri, Allah dërgon pasuri që vetëm që ti danë dim këti poblet që të marë se vape sepse kje të një shkaj. Modrën ndërua në të ashtë dëshkujmi ti marim i pako të shimore, Allahu e paguf modrën tonë vetëja Hajdari dhe familjen Hajdari. A ndjerë prisaj shumë, Allah e është problem në të natë mirë të familje, në brezë soj, vësë kërënë. Vazhdojmë. Ata ndjerë për juve shumë se të parë tjeni si më gajnut me me. Memre në Allah edhe të parë tjenë, por edhe dalimi me donator tonë që do t'ju dalimi në ndim. Memre në Allah, t'ju kësha lutë për vlasni të ndëruar, mës t'i përmani me emra, por që t'i ndimojmi me dritarë dhe me dhe pëthymje se... Isha shumë, më shumë me qa djallë, por më thanë si është me kësë mundje. A mene në terapi djallë? Po, ja ku më dërpesë, po më nësi se në zëtere po kontrole në privat. E ta është ashtë të bërdoni të terapi? Në për momentin një. Se në po? Se bëhat nërvaz, po së pëmojnë. E një që nërë jetaj, a di kështu si kam pak më juve. Po të rëndëruar në atërgonë terapi të djallit dhe ne do të ndojmë i që përgjigjë me vërë terapi djallit. Kërë përgjigjë, më ka thomen me qunë në shtëjnë me sa të mujtë, këmë qunë në psikiatri, më kanë botë më ishë me mjekët atë në gjakë po. Elos Bashkësin Islamet Kosovës që të bashkojmë i zbashko dhe të dalim i ndim të poplit, të lojmë o rejtjen, të lojmë kritikat, por punojmë i për hirtë të Allah të dalim i apeshe, kjo motra jonë me lëtë, me vajzë, kjo nona jonë. Zemra pashot lëmë në lafumba. Vëllimet është kjo sot më të kërpo ljubishka. Nuk ka më një në bërë pozë të më ljubit është nuk bëjt njerë edhe pak. Me që vaj që të rafë sa mi ka ljubë. Se për nuk ojnë është të njësë më zi. Po jam veqë. Të mjafton kur nana pa ty sofrë nuk e shtron.